poshtu kemi marrë në këtë konceptin e rrënshme meneve, koncepti kytë cili ka për qëllim kanalizimin e performancave apo aktiviteteve muzikore apo tjera tjera, si që përshemi pra edhe në televizion, rrënshme meneve është një tjere publike për të zgjedhë individët, programi punës të cilëve është i fokusuar në fushën e kulturës, sportit, inovacionit dhe edukimit të cilë dëshirojnë me aplikuar. Ideja është kështu, pasi që jemi të mbi popullum shumicën e kohës edhe të mbi ngarkum me lajme, si me thonë, negative, Komuna e Prishtinës ka ardhur me këtë ide që të bëjmë diçka edhe në këtë aspektin e sektorit të kulturës apo performancave. Shumë konkret, nëse një këngëtar dëshiron me dhuru një performancë muzikore, atëherë mundet me aplikuar. Edhe në këtë rast ne subvencionojmë këngëtarin, por të njëjtën kohë do të thonë krijojmë, si më thon, program të gjitha ata të cilët qëndrojnë në këtë periudhë kohore në shtëpi. Është e vështirë me në shtëpi. Definitivisht, më në po e vrej edhe nga vetja, edhe nga shumësia, edhe nga të gjithë, shpesherë po gabojmë, po ideja është që është shumë rëndësishme me qëndru shpejune vetë të gjitha vetë ndje, duke edhe pse kam të leje 24 orë, zjeta vetëm, dhe më thonë të dalë vetëm me najtë pak në hymi ose me dalë këtu e kemi një oborë, po gabova edhe thash ma mirë letë të radim rikëthena në shtëpje dhe të qëndroj bashkashtu që shpëthemi, po dhe më thonë ideja që të qëndrimi në shtëpje pra me bo sa më të lekë. Me pas,